Edhe pushtuesi më i egër do të bënte përpjekje të maskonte një veprimtari të tillë armiqësore, poshtëruese ndaj qytetarëve të një vendi, me të cilin ju zotoheni sot se do ta krijoni mburojë për Edi Ramën dhe organizatën e tij kriminale të vjedhë, të vjedhë dhe të vazhdojë të vjedhë. Kjo që bëni është një krim i madh ndaj Kushtetutës dhe shtetit ligjor. Kjo që bëni ju është goditja fatale, mortale e shtetit ligjor në Shqipëri, e interesave të çdo qytetari shqiptar. Është jashtë çdolloj konceptimi, në një kohë kur kjo Kushtetutë parashikon jo në një rast, por në 4 ose 5 raste pezullimin. Pezullimin. Dhe ju tani, ata të cilëve Kushtetuta u përcakton pezullimin për të mbrojtur Edi Ramën, për të mashtruar shqiptarët se ligjin nuk e keni vetëm për Edi Ramën, i fusni mburojën e antipezullimit. A e kuptoni more sa qesharak bëheni, more? A e kuptoni more që kjo është një gjë e paimagjinueshme, apo jo? Po të gjithë këta që keni futur ju, këta pezullohen me Kushtetutë. Dhe ju kërkoni me procedurë t'u bllokoni atyre pezullimin. Pse? Sepse Edi Rama nuk ka të ngopur në vjedhjet e tij. Ja, sot keni pru ligjin e Lindave. Ai është ligji i Lindave. Po, po, i Lindës së Surrelit dhe i Lindës së AKSHI-t. Po ajo e AKSHI-t është një dordolec para Lindës së Surrelit. Duhet që ta marrin tani. Një minutë. Duhet që ta marrë tani privatisht baxhanaku tenderat, ato që i merrte me pengmarrje, tani duhet t'i marrë me ligj tenderat e AKSHI-t. A jeni çmendur apo? Unë i thashë dje atij është lopë e çmendur. Po çfarë t'u them unë ju? A hynë njëlloj si tek Popesku? Ju prek me feçkë edhe ju bën si vetja. Edhe ju kështu jeni bërë, më të apo jo? Mbaroni Keni zgjedh. A jeni shqiptar? Si jeni shqiptar? Këtu mbyllen diskutimet.